Vllaznia ishte detyruar me kurzume që të tentonte dhe të bante të mundu nga firmë disa lojtarë të tjerë, sepse kalimi në këtë raund në elitën e futbollit evropian të femër kërkonte se zban në ndërhyrje, sepse na dimë edhe ku kemi arritur dhe çfarë kundërshtarësh kemi përballë. Ishte domosdoshme. Shumë e vështirë normalisht, sepse në rajon ka pak vajza cilësore dhe ne mendojmë që të japin disi ma të e përvlerë ekipit me litarët cilësorë, dhe që në të rrumë që kanim aty ku kishim dhe disa lidhe me sportistët tjera, pikërisht në Amerikë, me këto sportistët, cilët janë tri litarët që ne mendojmë se do t'i bajnë punë ekipit në këte moment. Ashtë një stopër e djallë dhe një stopër e majtë, të cilat janë litarë me nëjmë kualitative, ashtë edhe një litarë me sëshore qenët, dhe të cilat po së të vitën për ekipin, me ekipin tonë për ditësh, litarë e fundikarë dhe mramë, me nëjë që janë litarë me kualitet dhe do të ndimojnë ekipin në objektiva që ka për këtë aktivitet. Matia, ta kimi i parë po vjenë pas një jave në Loro Borici në orën 18 të do tjetë një super fest edhe për Shkodën dhe gjithë Shqiprinë. Si e parashikoni këtë ndeshje të parë? Së parit, mendoj që ekipi i ka arrit maksimalisht objektivat e këti për këtë sezon, si në kampionat dhe në kupë në Shqipëri, ashtu edhe në arenën ndërkombëtare, sepse është kualifiku për këtë raund, duke fitu dy ndeshje, duke barazuar një, mendoj që të gjithë objektivat janë arrit maksimalisht, por duke ditë që kjo ekip ka mundësi, kjo ekip në përbame ka lojtarë cilësore, duke ditë edhe mbështetjen e madhe që ka kjo ekip, jo vetëm nga ana jonë e medias, por edhe publikut. Mendoj që do të tentojmë të bëjmë diçka më tepër, jo vetëm thjesht pjesëmarrje, megjithëse shumë e vështirë, por gjithsesi data 11 do të jetë një ditë feste mendoj për qytetin e Shkodrës, sepse për herë të parë luhet një ndeshje Champions League e futbollit të femrave. Dhe mendoj këtë rast ta shfrytëzojmë dhe t'i kthejmë qytetit disa orë arkëtim, edhe mendoj që do të jetë një stadium i mbushur me tifozë as më tepër dhe ambienti do të jetë shumë femëror. Përveç kësaj, mendoj që ky ekip ka edhe cilësi të mëdha dhe do të tentoj përveç atmosferës së bukur që do të ketë këtu, do të tentoj edhe rezultatin, por gjithmonë duke ditë që niveli kulozim është shumë me cilësi.